Po, për ta thënë me një fjali për qytetarët e Shqipërisë, të cilët e ndjekin Euronews-in gjithashtu si në Kosovë apo në diasporë, ata të cilët e çliruan Kosovën, sot janë protest, sot janë në opozit, sot janë në burgje. Ata që e qeverisin Kosovën, nuk janë çlirimtarët e Kosovës. Dhe ky është një lloj paradoksi që shpesh herë luftën e bëjnë të tjerë dhe frutët e lirisë i vjelin të tjerë. Unë di keqardhje që sot krerët e luftës për çlirimin e Kosovës, e ushtrisë çlirimtare të Kosovës ndodhen në pranga. Nuk e kam merituar ata dhe nuk e kam merituar Kosova pas 2 dekadash liri që krerët e saj të përfundojnë në qeli. Po, por ata që sot janë në pushtet, që ju thoni po hanë frytet e lirisë, janë ata që kundështuan gjykatën speciale, ndërsa ata që janë në Hagë, janë ata që insistuan për ta votuar atë gjykatë. Po, unë mendoj që ata që janë burg dhe votuan gjykatën speciale, bën shumë mirë që e votuan gjykatën speciale, sepse gjykata speciale kishte një qëllim tjetër, kishte garancinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kishte besën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që nuk do të qenë një gjykatë e anshme. Sot gjykata speciale për krimet e luftës në Kosovë dhe në padyshim që është e anshme sepse ka në bankont e të akuzuarve vetëm shqiptar, nuk ka asnjë serb. Dhe për ata që nuk e kuptojnë shumë sistemin e drejtësisë të Kosovës, do t'i thoja që nuk kemi të bëjmë me gjykatën e Hagës.